koronavirus, ndërsa në dy spitalet Covid orët e fundit humbën jetën 4 pacientë. Mira nxënës do detyrohen të bëjnë mësimin me turne, shkak është bërë dëmtimi i shkollave nga tërmeti dhe masat kufizuese nga koronavirusi. Nëna e 13 vjeçare së përdhuruar nga fqinjë tregon të merrin e përjetuar nga vajza e saj në Berat, policia arreston një tjetër pedofil. Rreth 12.000 dosje presin të shqyrtohen në gjykatën e Tiranës, fluksi lart për shkak të largimeve nga vettingu dhe ndryshimeve ligjore. Rikthehet në Vizion Plus mbrëmjen e së hënës emisioni Fake Off, Agron Vllakaj dhe Xhevair Zeneli sërish me parodinë e lajmeve të ditës. Mirëmbrëma zonja dhe zotrinj, do të jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve këtu në ekranin e televizionit kombëtar Vizion Plus. Ndërsa hëna rikthehen në klasa nxënësit, Ministria e Shëndetësisë u bëri thirrje për të zbatuar protokollet kundër koronavirusit. Apeli vjen në kohën kur orët e fundit u shënuan edhe 4 viktima nga COVID-19. Ndërkohë, 877 testime zbuluan 168 raste të reja. Me rinisjen e vitit të ri shkollor, Ministria e Shëndetësisë i është drejtuar me një thirrje të gjithë mësuesve, prindërve, nxënësve që të tregojnë kujdes dhe të respektojnë me përpikmëri masat anti-Covid. Kjo me qëllim parandalimin e përhapjes së infeksionit në shkolla. Respektimin e distancimit social, klasa të ketë aq nxënës sa të lejohet distancimi 1.5 metër, vendosja e maskave dhe barrierave mbrojtëse në ambientet e mbyllura, larja dhe dezinfektimi i duarve, aerosja ambienteve, dezinfektimi institucioneve arsimore të kryhet 2 herë në javë. Matja e temperaturës së nxënësve do të bëhet çdo ditë. Strukturat e sistemit shëndetësor janë në gatishmëri për t'u përgjigjur çdo problematike, si dhe për të identifikuar dhe izoluar në kohë çdo rast të dyshuar. Referuar situatës epidemiologjike në vend, gjatë 24 orëve të fundit sipas ministrisë, janë identifikuar 168 raste të reja, nga 877 testime të kryera. 51 raste në Tiranë, 18 raste në Elbasan, nga 12 raste në Korçë dhe Lezhë, 9 raste në Fierë, nga 8 raste në Vlorë dhe Berat, 6 raste në Kruj dhe Kukës, 5 raste në Lushnje, nga 4 raste në Kavaj, Mirdit, Tropoj, nga 3 raste në Shkodër, Gjirokastër, Pogradec, Kolonjë, nga 2 raste në Durrës, Devoll, Divjak, nga 1 rast në Kamës, Sarandë, Delvin. Ndërkohë betejën me virusin e kanë humbur 4 qytetarë. Ministria nuk sqaron nëse ata vuanin apo jo nga sëmundje të tjera. Në 24 orët e fundit kanë humbur betejën me COVID-19 një 53 vjeçare dhe një 87 vjeçar nga Tirana, një 68 vjeçar nga Durrësi dhe një 73 vjeçar nga Korça. Situatë e vështirë paraqitet në Spitalin Infektiv dhe Shefqet Ndroqi, aty ku po trajtohen 178 pacient, 19 prej të cilëve në terapi intensive dhe 9 në intubim. Ndërkohë, opozita i quajti të pamjaftueshme me masat e marra nga qeveria për nisjen e procesit mësimor. Partia Demokratike kërkon që në shkollat vendosen matës digjital të temperaturës, e po ashtu të bëhen tamponët për të gjithë mësuesit. Ka akoma kohë që qeveria të marrë masat e duhura, së pari të vendosë matës digjital temperature në çdo shkollë të vendit, së dyti të siguroj kushte, infrastrukturë të përshtatshme për distancim fizik apo kushte të përshtatshme higjeno-sanitare si dhe ujë të rrjedhshëm në çdo shkollë. Së treti, të bëj testim COVID dhe ai serologjik për çdo mësues në çdo shkollë në gjithë Shqipërinë. Së katërti, të rris numrin e mësuesve të kontraktuar apo mësuesve në dispozicion në mënyrë që të kemi një zhvillim normal të procesit mësimor. Qindra nxënës në Durrës do të detyrohet të bëjnë mësim me dista turne pasi shkollat e tyre janë dëmtuar nga tërmeti. Probleme ka dhe në fshatrat e Elbasanit ku infrastruktura në shumë objekte është e papërshtatshme për fillimin e mësimit. Një ditë para nisjes së shkollës, procesi mësimor pritet të shoqërohet me shumë problematika në gjithë vendin.
Sikur të mos mjaftoj situata me virusin në qytetin e Durrësit, gjendja është shqetësuese pasi 24 shkolla janë në proces rindërtimi pas shkatrimit nga tërmeti 26 nëntorit. Kryetarja bashkisë thotë se mësimi në disa shkolla do të zhvillohet deri në 4 turna. Në Durrës ka 59 godina arsimore, cilat shërbejnë për arsimin 9-vjeçar dhe të mesëm. Nga këto kemi 35 objekte funksionale dhe pisa tjetër godinave janë në procesin e rindërtimit. Aktualisht mësimi zhvillohet, do të zhvillohet nga shkolla me një turn deri në 4. Këto me 4 turnë do të jenë minimal si objekte, do më thënë. Më te 90 orë ne do të rishpërndajmë. Më thënë bëhet fjalë për një periudhë tranzicion për 3 muaj. Të hënën në Durrës pritet të fillojnë shkollën rreth 27600 zënës gjithsej, nga të cilët 12000 prej tyre i përkasin shkollave që janë në proces rindërtimi. Problem kanë dhe nxënësit në bashkinë Elbasan. Prindrit e shkollës në fshatin Tregan ankohen se godina është ende jo funksionale. Janë 3-4 fshatra që i çojnë fëmijët, i çojnë kuqen. 6-7 vjetë sa venë atje, është katastrofë, është merë faktikisht. Kërkoj një shkolla këtu, për fëmit, se fëmit nuk e përbalojnë atje në kuqen. Ato kërkoj, vetëm shkollë këtu. Drejtoria Arsimore Elbasanit thotë se nxënësit edhe këtë vit do të duhet të ndjekin mësimin në turnin e dytë në dy shkollat e fshatit më të afërt. Ndërkohë, kryebashkiaku Elbasanit thotë se bashkia ka bërë gati projektin, por nuk ka marrë financim nga qeveria, ndonse kërkesa është dërguar disa herë. Kemi bërë gati projektin e kemi çuar për financim disa herë, ndryshe nga gjithë qarqet e tjera që kanë marrë financime, sepse kanë qenë qarqe të futura në zonën e tërmetit të Elbasanit, nuk ka qenë i tillë dhe nuk kemi përfituar fonde. Për këtë jemi duke diskutuar me organizatat partnere tona për gjetur mundësi financimi. Është një projekt shumë i mirë i bërë nga drejtoria urbanistikës, po presim financimin. As këtë vit ajo është vetëm shkollë që nuk do hapet këtë vit për shkak të tërmetit. Gjatë kësaj periudhe pandemie, nxënësit e Treganit do ta kenë të vështirë ruajtjen e distancës, për sa kohë do të udhëtojnë me autobus për të zhvilluar mësimin pas dite në një tjetër fshat. Ditën e nesërme do të nisë viti ri shkollor 2020-2021, për te problematikave të cilat i mësuar të trajtojmë në çdo nisje të vitit të ri shkollor, si që janë në mësimi me turne, apo edhe klasat kolektive. Këtë vit shtohet edhe situata e COVID-19 dhe problematikat të cilat i kemi ndjekur edhe në kronikat pak më herët. Ne do të flasim për situatën edhe për këndvështrimin e opozitës. Me mua në studio është bashkuarish deputeti Partisë Demokratike, zoti Luciano Boçi. Mirëmbrëma, zoti Boçi, faleminderit që bashkove në edicionin qendror të lajmeve. Opozita e ka quajtur të pamjaftueshme masat e marra nga qeveria për nisjen e vitit të ri shkollor 2020-2021. Çfarë keni parasysh, zoti Boçi, kur thoni masat janë të pamjaftueshme? Në konsiderat masave, ne kemi parasysh kalimin e fondeve që qeveria duhet i bënte shkollave në tërsi dhe Ministrisë Arsimit në veçanti, sikurse këto masat duhet shoqëroheshin me ndërtimin e klasave të reja, me blerjen e bankave monoposte, me blerjen nga qeveria për shkollat të mjeteve mësimore. Mos harrojmë që ka cikle që mjetet mësimore i kanë me tek përdorim. S'duhet të përcjellin mjetet mësimore të nxënësve të ndryshëm, sikurse dhe investimet paketave financiare për përballimin e blerjeve që nxënësit dhe mësuesit duhet të kenë për maskat, për xhelin dezinfektues apo për elementet e tjerë, sikurse e kanë në konsiderat shtimin e numrit të mësuesve, sepse klasat dalin me një numër më të vogël nxënësish, dhe sigurisht dhe bërja e testeve paraprake për mësuesit me qëllim që të krijohet një ambient i sigurt për nxënësit. Është një gjë e kërkuar, koha ka kaluar, mësuesit janë kategoria dytë që kanë kontakte frekuente me publikun krahas punonjësve të shëndetësisë. Në qoftë se akoma në shëndetësi nuk ka përfunduar testimi i personelit mjekësor, me mësuesit tashmë në ditën, një ditë para fillimit të shkollës, ka qenë dhe një kërkesë e kryedemokratit Basha, kryetarit partisë, që mësuesit tashmë të ishin të testuar. Një pjesë po jo gjithmonë testi tregon gjithçka për gjendjen shëndetësore të mësuesve. Testi përcakton nëse është infektuar apo jo dhe nëse kjo mas sa herë duhet bërë për ta mbajtur situatën nën kontroll. Ajo duhet bërë aq sa duket e domosdoshme dhe për aq kohë ka një test fillestar. Nëse nuk ka asnjë shenjë, asnjë problematik. Mos flasim për çështje të specialitetit, nuk ka shenjë, atëherë çdo mësues referuar specialistëve. Sepse pyetjet janë më shumë se sa përgjigjet në këtë rast.
jo referuar specialiste, mësuesit testohen en blok, pasi ka dhe persona asimptomatik, mësues still mund ketë, sa duash, që nuk kanë simptoma, dhe ndërkohë ai është potencialisht një infektues ndaj nxënësve, sepse kontakti është me nxënësit, me prindërit, me kolegët e tjerë. Dhe në momentin pastaj që kalon një frekuencë kohore, pas kontakteve të ketë edhe testime të tjera një herë në muaj, apo një herë në dy muaj. E rëndësishme është që të gjithë mësuesit duhet ishin testuar, që ne të kishim një masë sigurie që në klasë po hynë një mësues si pa infektuar, apo jo. A i mund të infektohet edhe një ditë për para njësë e procesit mësimor dhe kjo nuk zbuna? Jo, jo fare, sepse testimi mund kryesh në ato fasho kohore, në mënyrë të organizuar, po jo, nësë mund t'i lem rastësi si kur mund dodi dhe kjo. Ka qytetarë të cilët kam problematik dhe nuk testohen. Ta shi, mësë flasim me hipotezi letrare, sepse kjo është një hipotezi, një skenari letrare, ne po flasim për masa. Jo, për masa dhe fakte. Për fakte, as personeli mjekësor. Jo, po ka problematika të tjera më të mëdha. Problematika të tjera më të mëdha. Të ecim të verbër dhe themi inshallah s'po na kap. Inshallah s'po infektojnë të tjerët. Inshallah nuk po e çoj unë të mund mbarsi dhe transmetuesi, po pse kështu do eci? Shoqëria nuk mund të organizohet në këtë lloj forme. Jo, të flasim për problematika më të mëdha, siç është mungesa e ujit në shkolla të ndryshme, mësimi me turne në shkolla të ndryshme. Midis tjerave, sepse ju përqendruat ke kjo masë, unë rreshtova një serë masash dhe duke vazhduar është edhe çështja e testimit të mësuesve. Thash sikurse ka masa të tjera të mos ndërhyrjes në ambientet shkollore, të gjendjes fizike të shkollave tona, dezinfektimi, lëria e klasave, rregullimi i tualeteve, prania e ujit rrjedhshëm, prania e ngrohjes në shkolla që është shumë problematike, prania e ujit ngrohtë, prania e atyre të gjitha kushteve higjieno-sanitare që përcaktohen sipas një standardi të shkollave të shëndetshme, sipas parimeve të Bashkimit Evropian, siç janë shkollat europiane kudo. Pra gjendja fizike e shkollave tona është katastrofale në pjesën dërmuese të tyre dhe përgjatë kohës nga marsi deri tani ose përgjatë periudhës verës nuk kemi pas asnjë ndërhyrje, pasi qeveria nuk ka alokuar asnjë fond për menaxhimin e themi të pjesës së ndërhyrjeve të masave të sigurisë që duhet të merren në shkolla dhe nuk bëhet fjalë për shtimin e klasave, shtim fizik apo për blerjen e bangove monoposte për fëmijët, siç ka bërë Italia, siç ka bërë Gjermania, apo për marrjen e masave tjera, por nuk janë kryer edhe masat elementare të marrjes në dorëzim të një shkolle e cila përgatitet për të pritur fëmijët. Mos harrojmë që shkollat u mbyllën një pjesë, jo një pjesë, por shumicën e tyre përveç maturës që erdhi në fund fare që nga marsi dhe aty nuk ka pas asnjë ndërhyrje fizike rregulluese, merremetuese që janë masa zakonshme që në fillim të vitit shkollor merren rëndom. Jo më, këto masa në kushte të pandemisë duhet të ishin 10 fishuar, duhet të kishin një shumë fishim tyre, me qëllim që sot ne të ishim të sigurt për fëmijët ta nesër që do shkonin në ato ambiente që ofrojnë një farë sigurie, pastaj ajo rastësia që thatë ju e merë sot e merë nesër, ajo është rastësi, por përgjësia e shtetit për të marë masat nuk është përgjësia e fëmijëve për të ruajtur distancën, sepse fëmijët kanë komportime të ndryshme ndaj masave sociale dhe ne nuk duhet ta lëmë të gjithë punën tek ruajtja e distancës, tek puna e rrojes sigurisë që do bëjmë mësuesi apo të masave tjera që janë të shënuara në protokollet e sigurisë. Protokollet po ok janë shumë të rëndësishme. Ju jeni pedagog dhe vetë. Por masat që merr qeveria janë akoma më të rëndësishme. Shteti është inekzistent. Zoti Boçe, ju jeni pedagog dhe prind. Ndodhi. Sa komode është për fëmijët të shkojnë në shkollë dhe të komunikojnë dhe të kuptojnë në një proces mësimor duke qëndruar me maska? Tani pengesa... Jeni pedagog dhe prind. Po sigurisht. Fëmijët e humbin përqendrimin edhe në kushte normale kur mësuesi flet ama. Dakor. Jo, sepse domethënë në të gjithë diskutimin që bëjmë, thelbi që është nxënja në shkollë. Situata është. Duket se kemi lënë plan të dytë. Dhe unë nuk besoj që duhet ndërtojmë një debat tillë sa ndikon maska në përfithjen e mësimit. Nuk janë dakord me mbajtjen e maskave 4-5 orë nga fëmijët. E dijes nuk mund të kufizohet debati në këtë pikë. Kjo është një masë shëndetësore e detyruar, thash, nga protokollet e shëndetësisë,
të ardhura si konkludime shkencore për të ruajtur pikërisht shëndetin e fëmijëve dhe shëndetin e shoqërisë. Dhe është një mas me cilën kërkohet që fëmijët të mësojnë, kërkohet që mësuesit të mësohet. Ndoshta rritja e intonacionit të gjërave, elementeve të tjera, mënyrës komunikimit, vetë paksimi i numrit nxënësve në klasë, vetë ambientet më të rregulluara do krijonin dhe akses të rritjes së formës komunikimit dhe të mospasjes së çedimeve për transmetimin e dijes. Nuk besoj që kjo është pengesa kryesore, se do mbahet maska dhe ne hajtë heqim maskën sepse ne duhet transmetojmë dijen. Problem komunikimi? Dija nuk mund transmetohet as me turnë në shkollë, nuk transmetohet. Një fëmijë që është turni i tretë në shkollë dhe që mbante maskë dhe është i lodhur. Nuk transmetohet as me 25 minuta dhe ky argumenti juaj rrëzon poshtë të gjithë atë pjesën që ne kemi demaskuar, sigurisht të suksesit të mësimit online, kur në klasë me maskë nxënësi nuk e transmeton ka dijen dhe nuk e merr ka dijen plot, po online që ka maskë dhe ke veshët në mënyrë figurative, që ka maskë dhe përpara ke syt, që ka maskë dhe ke goja se nuk ka mësuesi në klasë, nuk ka klasë, nuk ka interkomunikimin, por e merrte mësimin nëpërmjet RTS-s, nuk ishte interaktivitet, nuk ishte pyetje, nuk ishte përgjigje. Si e paska kaluar, si e mori dijen ai nga marsi deri në momentin e qershorit që u mbyllën shkollat? Pra gjithçka është rrëzuar. Po s'kemi nevojë për teknologji. Maska nuk është maskë penguese vokale që pengon edhe artikulimin, jo. Është pak e vështirë në fillim se njerëzit kërkojnë të flasin me një zë pak tulët, por unë besoj se është elementi domosdoshëm dhe thash edhe një herë tjetër dhe përsëris nuk duhet ta përqendrojmë bisedën tonë tek pengesa e maskës. Çfarë do kishin bërë ndryshe ju? Pengesa kryesore është nëse do të ishit marrja e këtyre masave. Marrja e këtyre masave. Dhe un kam dhënë krahasime dhe po i përsëris. Italia porositi 3 milion banga monoposte, sepse monoposti ka luksin Shqipëria për ta bërë. Ka luksin sepse ka luksin të japi para të disbursoj koncesione korruptive në miliona euro dhe një bank nuk ushton dhe po të bësh një shumëzim. Na mungojnë shkollat, jo më bankat. Po sigurisht paktën në ato shumë mirë që e thoni që mungojnë shkollat. Po mungojnë shkollat, se po të ishin shkollat do kishte mësime turna. Por ti mos i lëm bankot jashtë, bankat ti vendosim tek shkollat që ekzistojnë dhe të krijojmë kushte normale. Nëse Kosova që është shtet shumë më i ri sesa Shqipëria, punëson 1000 mësues edhe mbështetës, sepse mësuesi nuk mund përballoj klasën që ka pasur. Klasat kanë qenë me 39 nxënës. Mësuesi do e pjestoj dhe me 20 nxënës ne jemi në normën normale europiane. Duhet akoma më vogël, duhet 10 nxënës. Ajo është klasa anti-Covid që formaton sot Europa, që bën sot Gjermania, që ndoshta për një pjesë heq maskën, që bën sot Italia, po me 28 është klasë normale. Dhe vështirësia e mësuesit është krahas mësimdhënies, do jetë edhe roje. Po si mund ta bëjë një mësues? Ku e ka mendjen? Brenda 5 minutave, është krejtësisht e pamundur. Atëherë me mësues mbështetës, njëmi mësues, pse ti nxjerrësh nga sistemi se kanë dalë për arsye politike dhe vazhdojnë ti nxjerrin gjoja me kualifikime me mënyra të tjera, ti mbajnë aty ose të marrin mësues me kontrata të përcaktuara kohore, mujore ose një vjeçare dhe ata të jenë në bashkëpunim me nxënësit. Masat e tjera fash të gjitha masat dhe paketat financiare që nxënësi atë përdorimin e maskës ta ketë një përdorim të vërtetë. Mësuesi i duan 5-6 maska, ndron klasat 5-6 orë. Si mund të mbajë një maskë? Një maskë është 1000 lekë. Dhe mësuesi ka buxhetin e tij çdo ditë të disbursoj nga të ardhurat e tij 20000 lekë minimalisht dhe 40000 në muaj, jo, shteti nuk përgjigjet. Shteti nuk jep asnjë financim dhe shkollave që s'kan autonomi financiare që të përballojnë blerjen e këtyre elementëve. Dhe fashë të mjeteve mësimore. Faleminderit. Zotë Boqë, faleminderit. Nëna e 13 vjeçares së përdhunuar nga një 46 vjeçar në fshat të Pogradecit ka treguar tmerrin që ka përjetuar vajza e saj. Ajo thotë se komshiu i tyre kishte marrë fëmijën për të kujdesur, por në fakt ishte abuzuar për një kohë të gjatë. Nëna kërkon nga autoritetet që të japin dënimin maksimal për pedofilin. Sikur të mos mjaftonin varfëria dhe problemet mendore të kryefamiliarit, drama e familjes që osolli është përballet edhe me traumën e së bijës 13 vjeçare, e cila u abuzua seksualisht nga jati i shoqes së saj, 46 vjeçari Blerim Bizgjani. Vetëm 2 ditë pas denoncimit të sëmiturës, e ëma e saj Eriona Qosolli ka treguar arsyet pse lejonte të bijën të shkonte në familjen e abuzuesit. Kemi 2 vjet të lidhur me të. Edhe nuk, ne e dimin të sigurët, ne e dimin një të salam, ne e dimin një saftë, mi po doli mas nga vajza jote ka krate unë, e ishe une, të tëra të mirat unë, të tëra të gjitha me të lame, të shpalme, të ngremme, të shyre,
e mbaj unë, më thoshtë e vajza, për të dakordisteni. Ta prudonte, e kështë e rralë. Ajo kërkon nga drejtësia që t'i jap dënimin maksimal për 26 vjeçarin abuzues. Unë kërkom që ajo të dënohet edhe larkë. Mos afrohet me, ato e familje nuk e dua. Ajo e familje është ke shkatruar. Ju lutem shumë. Ajo familje është shumë shkatruar. Nuk kam besim me. Ta e familje është paskale. Denoncimi u bën nga vetë 13 vjeçarja në datën 11 shtator. Ajo kërkoi ndihmë nga policia e Pogradecit, e cila arrestoi pedofilin, e po ashtu siguroi dhe prova shkencore që faktojnë abuzimet e tij. Ndërkohë një tjetër person u shprangosur në Berat në akuzën e ngacmimit seksual të një djali të mbitur 66 vjeçari u arrestua pasi fëmia denoncoi në polici abuzime si dhe pas verifikimit të tyre nga mjekët ligjor. Një burr 66 vjeçar ka rënë në prangat e policisë pas denoncimit të bërë nga një i mitur 16 vjeçar për abuzim seksual. I riu i tregoi agjentëve se ai prej kohësh është në presionin e Romeo Ocos, i cili e detyronte ato të kryente veprime të turpshme. Në pranitë të psikologëve, mjekët konstatuan se fëmia kishte shenja të dukshme të abuzimit seksual. Me njëherë pas kësaj, policia prangosi 66 vjeçarin, Romeo Oco, i cili jeton të i vetëm në një banes pranë asaj të miturit. Banorët në Berat kërkojnë që drejtësia të veprojë me njëherë ndaj këtyre pedofilve. Nuk ka ligji, po, ta doa vetëm shumë. Të frenojnë, të dënojnë në ta loj. Për këta ti, pa, da i do s'ketë më shenë ligji. Po, është mirë njerë i sot atje të këta vëzitë. Si për e djerën tim, të kemë në vajzën tim. Gjatë marjes në pyetje në polici, abuzuesi e ka pranuar se njihej me të riun, por ka deklaruar se nuk e ka detyruar me forcë për asgjë. Ndërsa po mbushet një vit nga tërmeti shkatërimtar i 26 nëntorit, qindra familje në Thuman, Durrës dhe Shijak po përballen me të ardhmen e pasigurt. Ato kanë kaluar një vit në çadër, ndërsa shtëpitë e reja janë ende vetëm në letër. Ndërsa disa banorë që kanë përfituar shumë të vogla thonë se ato nuk mjaftojnë për ndërtimin. Durrësi ishte qarku që pësoi goditjen më të madhe nga tërmeti 26 nëntorit, ku humbën jetën 51 persona dhe qindra familje të tjera rezultuan të pastreja. Sot, 10 muaj pas goditjes sismike, janë me 10 familjet që jetojnë ende në çadër. Thuman, për te i këti sheshi ndërtimi, ku ende nuk janë hedhur themelet e para të shtëpive që do të strohen familjet, që tërmeti u arrafshoi apo është narroi në të pabanueshme, takojmë Kadri Lamën. Ai është një prej të dëmtuarve të goditjes sismike, që nga nëntori 2019 jeton në këtë çadër, të ngritur në oborrin e shtëpisë së dëmtuar. Arsyeja pse zgjodhi çadrin dhe jo një shtëpi me qira, janë të mbjella dhe bakëtit, burimi i vetëm i të ardhurave për familjen Lama. 5 milion lekë të përfituara për rindërtimin, për krye familjarin, janë të pamjaftueshme për të mbyllur dëmet. Po shtëpia me 5 milion çabe. Ana puntoi do lekë, ana ustoi do lekë, çavi do vona si jon. Në pamundësi për t'i dhënë familjes një shtëpi, e pakta për ta mbrojtur nga i ftohti i dimrit që po afron, ai po ndërton me 5 milion lekët këtë dhomës. Me ndihmën e miqve dhe duke dhënë edhe vetë një lopatë, Kadriu po përpiqet të shpenzojë sa më pak në ngritjen e saj, me shpresën se do t'i mbeten mjaftueshëm për të bërë edhe çatin, se për derë si zgjidhje ka plasmasin. Po më rosh na ju di më na lak. Kam edhe në gozën djalin. Ti bui plasmas, më amlu, si s'kan të më bën. Me 5 milion ti mund. Gjasa është edhe këtë dimër, pesë antarët e familjes Lama da kalojnë pjesërisht në çadër e pjesërisht në këtë barake, si që quan Kadriu, vendin që do t'i strohi përkohësisht, veçanërisht gjatë ditëve me motë të keqë. U dëtojmë drejtë manzës, në qytetin ku ende gjurmët e shkatërimit që la pas tërmeti janë aty. Dhe në mbrëmjen e 26 nëntorit, në vendin e këtyre rënojave banonte familja Jonuzi. Sot, jeta e tyre zhvillohet brenda këtij kontenjeri. Në një hapësirë në më pak se 8 metra katror, jetojnë Elidiona, bashkëshorti dhe tre fëmijët. Më mirë se në çadër ima, se në çadër s'rrihet. Po këtë në kontinjer ina mirë, dhe një vogël është po mas të keqës ina mirë. Përveç tualeteve dhe dusheve që i kanë të përbashkëta me banorët e tjerë të strehuar në këtë kontinjer, që furnizohen me energji e ajër të kondicionuar, situata bëhet më e vështirë me fillimin e vitit të ri shkollor. Për të gjendjes së rëndë ekonomike, meraku i Lidionës janë fëmijët. Vëllai që i vështirë ndjena, se halas në ka hika jo e tremja, i që i ra në kjo virusit, ishte i në bota, më në pa pun, po, se që unë i është 13 vjeqë, e i vogli atë 9 vjeqë, e në kjo është 2 vjeqë, se si lënë dhe kjo ra, atë se jam e libret kjo e agrisë.
nuk di të thot se kur do t'i kthehet normaliteti, kur shtëpia e saj nuk do të jetë një kontenier, por e di shumë mirë që edhe këtë dimër do t'a mbylli në këtë hapësirë. Se që kena kalu vjet, dhe e kalim dhe si mjet. Çdo ditë, Elidiona e ngrys vetëm me një lutje, të ketë shtëpinë e saj. Ah, ku do ishte, sigur kam lindë për zdyt. Lutja e familjes Junuzmi tashmë është formësuar në një tjetër, atë norja në fshatin Kënë të Shijakut. Nga jo që shojmë në teren, në këtë zonë, ndërtimi shtëpive individuale është nisur. Shtëpia e gjimnorja u shëmbe gjitha, me gruan që ndroi në këtë çadër. Ngjitur me vendin ku sot po i ndërtohet shtëpia e re. Fëmijët me nipër e mbesa i çojmë me qira në përfituar nga shteti. Jo, shtallë, lopë, me fjalë kam tektorin këtu. Gjithë ardhët e mia këtu i kam. Për agimin e të ngjashmit në hallin që u ka rënë, pasi kaluan në carin e dimrit dhe të nxehtin e verës, çadra është bërë papërballueshme. Kushtet si nuk jetohet në çadër. Fat keq. Virusi më na hi. Tremeti më na hi, u mban të dy. Ne kemi më të shkodë që zdim çet flasim. Të paktën për familjen Norja, shpresa është që 2021-shi do të gjejnë në strehën e re. Shumë të tjerë do të duhet të presin për të gjendur në shtëpitë e tyre, për të vazhduar rrjedhën e jetës, aty ku ju ndërpren në mëngjesin e 26 nëntorit. Gjykata e Tiranës, por jo vetëm, po përballen prej kohësh me një fluks të madh pune. Mirë dosje presin radhën të shqyrtohen në një kohë kur gjyqtarët janë paksuar. Kreu i shoqatës së gjyqtarëve thonë se shkak i kësaj situate janë bërë largimet nga vettingu dhe ndryshimet ligjore. Rreth 12.000 dosje po presin në gjykatën e Tiranës për një vendim përfundimtar. Kreu i shoqetës së gjyqtarëve Erion Bani thot për Vizion Plus se ky fluks i pazakont ka ardhur si pasojë shkarkimeve masive nga procesi i vettingut. Për sa përket procesit të shkarkimeve në vettingu, natyrisht që kjo ndikon edhe në respondarën e çështjeve gjyqësore, pasi një gjyqtar që shkarkon në procesi i vettingut pezullohet automatikisht që në merret vendimi dhe kjo ndikon që duhet të dosjet që ka pasur gjyqtari apo prokurori i çështjes rishpërndahen në gjyqtarët që janë aktualisht. Dhe natyrisht kjo është një ngarkesë e për gjyqtarin, dhe natyrisht ndikon edhe në shpesinë e zgjidhjes së çështjeve, pasi çështjet fillojnë e para. Por fluksin e dosjeve e ka sjellë edhe ndryshimi i ligjit që është vendosi marrjen e vendimit për pushimin apo gjykimin në një çështje, jo në prokurori, por në gjykatë. Që për ndryshimin që janë bërë me ligjin nr. 35 të vitit 2017, me kodin e procedurës penale, ku shtuar dhe figura e gjyqtarit të seancës paraprake, në gjitha gjykatat, jo vetëm në gjykatën edhe të gjyqësor të Tiranë, është shtuar numri dosjeve. Para ndryshimeve, kërkesat për pushim në dërgim në gjyq beshin nga prokurori i çështjes. Tashmë, të gjitha kërkesat duhet të vinë përpara gjyqtarit, që do të thotë që është trefishuar numri i çështjeve penale për gjyqtar dhe madje konsumuan dy gjyqtar për një çështje penale. Zgjidhja vjen vetëm përmes shtimit të gjyqtarëve dhe Këshilli i Lartë Gjyqësor ka shpallur vendet vakante. Shpallur vendet vakante, kanë konkuruar gjyqtar në gjykatën e apelit Tiranë, janë shpallur 9 vende vakante dhe në përrethe dhe aktualisht pothuajse njëri nga Këshilli i Lartë Gjyqësor mblidhet dhe ka miratuar edhe vendimet ku ka bërë kontrollin fillestar. Po bënde vlerësimi profesional të gjyqtarëve dhe besoj që brenda muaj dhjetor mund të kemi dhe mërimet e para në gjykatat e apelit me qëllim që të funksionojnë normalisht. Por për të shmangur ngarkesën e gjyqtarëve, bani propozon edhe modelin italian. Mund të rekomandohet, mund të amendohet kodi procedurës penale, të ndiqet modeli italian ku nëse kërkohet gjykim i shkurtuar përpara gjyqtarit seancës paraprake, ta zhvillohet gjykimin të mbyll me një seancë gjyqtari i gjyqtarit të seancës paraprake mos të kalojë te gjyqtari themelit. Aktualisht në gjykatën e rrethit gjyqësor Tiranë janë 59 gjyqtar, ndërkohë mesatarisht një gjyqtar në dhomën civile ka 255 çështje në gjykim, ndërsa në dhomën penale 108. Mbrëmja e të hënës rikthen ekranin e Vizion Plus emisionin Fake Off edhe këtë sezon Agron Llakaj dhe Xhevahir Zaneli do të kenë në qendër lajmet e ditës dhe protagonist politikën në këndvështrimin e humorit. Sezoni i ri në Vizion Plus ngres i parin e tij këtë të hënë me formatin satir Fake Off. Do i paqartësi?
Nuk kemi asnjë pyetje. Ky është studimi shkallë kombëtar që kanë marrë fakultetin në bashkëpunim me ato fizikët vërtet. Agron Laka dhe Xhevahir Zeneli, dy figura mjaft popullore dhe të dashura të humorit shqiptar, rikthehen sërish bashkë në moderimin e formatit të përditshëm të trajtuar në formën e një post-edicioni informativ. Kur qenit i vjen ngordhja, shkon në dere xhami. Në dere të bashkisë. Nga e hëna në të premte ora 19.35 në Vizion Plus, Fake Off, një parodi e lajmeve të përditshme, do të satirizoj dhe thumboj politikën, aferat korruptive, abuzimet me pushtetin, si dhe çdo fenomen tjetër negativ që ndeshim në shoqërin tonë. Ta mbrojnë shqiptarët, kërcënohet presidenti, kërcënohet i gjithë vendi, kështu që... Duke nisur nga e hëna, Megonin dhe Jeffrin bashkudhëtar do të qeshim, argëtohemi e një kostisht do të ndërgjësohemi mbi gjithçka në rrethon. Do të sillim edhe zërin qytetar çdo ditë përmes mikrofonit të Sonit dhe intervistave të tij pikante rreth temave më të përfolura të realitetit. Çfarë mendim keni për shumën e teatrit? Tani unë jam nga jugu dhe nuk e ndjej atë. Që në sezonin e ti të parë në Vizion Plus, audienca e ndoqe e komentoj gjërësisht Fake Offin, ndaj dhe rikthimi ti në Vizion Plus, do tjetë një tjetër sukses i garantuar i këti sezonit të ri. Vlora ishte ndalesa e radhës e paradës e retro, një parakelim e makinave të vjetra të modeleve të ndryshme, koleksionistët të patën rastin të tregojnë edhe historitë si dhe pasionin e tyre. 60 makina historike dhe modeleve të ndryshme janë ekspozuar në qytetin bregdetar të Vlorës në aktivitetin e titulluar Parada Retro. Të gjithë koleksionuesit e këtyre mjeteve kanë dhuruar një spektakël teksa radhazi kanë përshkuar sheshin e flamurit deri në vendin e njohur si U i ftohtë, në ritmet e këngëve jazz dhe swing. Karimtarë, turistët dhe të gjithë ata që janë të apasionuar pasi vjetrës, kanë pasur mundësinë të shohin dhe të njihen më nga afër me histori dhe pasionin e madh të koleksionuesve. Adriatik Doga, me profesion avokat, tregon se për shumë vite ka investuar në mjetin e tij, të cilin sot e përdor edhe për të shkuar në punë. Gaz 69 i vitit 1968 e kam bler në Frankfurt të Gjermanisë. Kam rreth 3 vjet. Dhe kam restauruar komplet. Kam pështuar dhe ca gjera për qefin tim duke e gërshetuar të vjetrën me të renë. Komplet pjesët motorike, generike, janë çdo gjë të reja, originale. Të njëjtën dashuri për mjetet e vjetra kanë rrëfyer edhe për Parim Kolasi dhe Fatos Bajrami, të cilët për më shumë se një dekadë të vjetrën e kanë shëndruar të re. Mjeti quhet Gaz 69, është prodhim i vitit 1954. Unë e kam privatizuar në vitin 2001. Gjithsej nga restaurimi ka bërë 3600 km. E përdor në evente të ndryshme. Kam një 9 vjet që e kam makinën. Makina është Volkswagen Beetle 1.2 benzine, e vitit 1968. E kam restauru vetë, sepse kam edhe servis që lyë makinën. A do të pëlqet mirë, ndoshta makina e lezetshme, edhe këto retro është kthy pak si trend. Më shumë në për evente këtë kohë të fundit, por se kemi përdorur shumë. Ky ishte turi i parë i paradës retro në Vlorë. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka e përgatitur për edicionin qendror të lajmeve. Për më shumë informacione dhe në çdo kohë mund klikoni në adresën tonë të internetit dhe në faqen tonë në Facebook. Bashkë do të takojmë në edicionin e fundit informativ, deri atëherë shikim të këndshëm të programeve në vazhdim. Lopafshim.